Transmeton Imam Buhariu rahimullahu taala në sahihun e tij një hadith shumë interesant ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur Allahu i madhreshëm e krijoi xhenetin dhe xhenemin e çoi Xhibrilin alayhis salam që të shef ato e çoi fillimisht në xhenet. Shkoi Xhibrili alayhis salam edhe e pa xhenetin dhe bukuritë e xhenetit dhe gjërat e mira që kishte premtuar Allahu për besimtarët e devotshëm xhenet. U mahnit, u befasu, ngeli pa mend nga bukuria dhe mirësia e xhenetit. Dhe kur u kthite Zoti Dhul Xhelal, i tha: "Pasha madhnin tone, pasha krenarin tone, se cili që ka me ndëgju për këtë xhenet, ka me hin këtë xhenet." Pse? Se shumë dhe thjesht. Se cili për neve që ndëgjon për një vend të bukur dhe të mirë, ka qef me shku. Se cili që ndëgjon për një lokal, restorant të mirë, ka qef me qenë në atë lokal, restorant. Gjëkosh që ndëgjon për një grumull të mirë të njerëzve, ka qef me konë mesin e tyre. Kjo është shumë logjike. Se cili për neve që ndëgjon për diçka të bukur, të mirë, të këndshme, të lezetshme, ka qef me konë aty. Andaj Xhibrili sa tha: "O Allah, se cili që ka me ndëgju për xhenetin ka me pas dëshirë me konë mesin e banorëve të xhenetit." Sikur se edhe na sot që kemi ndëgju ajete nga Kurani, hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për xhenetin, ke themi inshallah bëhemi banorë të xhenetit. Ama mes dëshirës edhe realizimit ka shumë hapësirë. Atëherë thot Allahu i madhreshëm urdhnoi që ky xhenet të rrethkohet me gjëra të vështira për epshin e njeriut. Gjëra që nuk i don epshi i tij. E rrethkoi me shumë gjëra të cilat nuk i dojmë na. Nuk dojmë mu çu herën sabah, nuk dojmë mu nal pe haramit, nuk dojmë me nal pe mendje mafsisë e kështu me radhë. Shumë gjëra që na do i kemi merak, ato janë pengesë për me hinë xhenet. I tha Xhibrilit alayhis salam: "Shko tash edhe një herë shikoj xhenetin." Kjo i vjen sikurse për shembull një oazë me tana të mirat e rrethkuar me një zonë të minuar. Zonë të minuar. Ti don me shku te ajo oaza me gjithë ato bukuri që e veta që ka. Ama rreth e përqark është zona e minuar. Edhe çka ka bëhet ti lëna se kush janë aty, lëna që to mirin. Ka lloj sprovash, telashesh, vështirësish, gjëra që janë të këndshme për ty, por ato janë shkatrimi jot. Edhe e pa Xhibrili alayhis salam ta xhenetin në formën e dytë. Mes xheneti për rreth gjërat e vështira për nefsin ton, për epshin ton. Edhe u kthite Allahu subhanahu wa taala tha: "O Zot, kam frikë se asnjë s'ka me hinte. Kam frikë se asnjë s'ka me hinte." Allahu na rujt. Andaj kjo është, xheneti është i mirë, është i këndshëm, është i lezetshëm. Qëndrimi te është i mirë, por fatkeqësisht ajo që e bëjmë na në jetën tonë, për rënjes në sprovat me të cilat ballafaqohemi, për gjunave dhe gabimeve, bëhet shkak që të mos arrijmë deri te xheneti, të jesim në rrugë, të mesim në këto zona të minuara dhe të mos arrijmë deri te qëllimi final i secilit besimtar. Pastaj i tha Xhibrilit alayhis salam, pasi që kishte krijuar xhenemin, tha: "Shko shive xhenemin." Shkoi Xhibrili alayhis salam ta shikon xhenemin. Çka shef? Zjarr i kuq, zjarr i zi prej temperaturave të mëdha. Tym, do katran. Gjësen që është më e keqe që mund ta shofsh këtë dynjë. Keq, zym, nxet, s'ka ushqim, s'ka freski, katastrofë. Edhe te Zoti e Dhul Xhelal dhe tha: "O Zot, nuk besoj që ka njeri që ka me ndëgju për xhenemin e ka me hinte. Ka me të bosh xhenemin." Kështu menoi Xhibrili alayhis salam kur e pa sa i keq është. Edhe na normalisht kur ndëgjojmë sot se si e përshkruan Allahu Dhul Xhelal xhenemin dhe si e përshkruan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam xhenemin, secili për ne thon: "O Zot, na ruaj prej xhenemit." Edhe secili për neve na dridhë trupi, na rënqetë trupi nga vështirësia e pamjes.
Vetëm si e fantazojmë nëse nuk e kemi po, ama plasoj që lexojmë nga argumentet fetare. Edhe tha Xhibril alayhis salam, o Zot, s'ka me hinte askush. Sipas Xhibrilit ka me met bosh. Mirë po Allahu i madhërishëm e rrethekoi xhenemin me gjëra të dëshiruara. Tash të kundët të paramendoj. Aty është oaza me gjëra të bukura rreth e përqark vështirësi, pengesa. E tash mes vulkan e rreth e përqark gjelbrim, gjëra të këndshme, të mira, të bukura, gjëra që i dëshiron epshi, i dëshiron nefsi njeriu. Edhe çka ndodh? Mashtrim. Se e të afron deri ku të mrish mo, ti u dënë munal, ama ki marru gjumë. S'mun është munal, bjerë poshtë, Zoti na rujt. Andaj e rrethekoi xhenemin me gjëra të këndshme, gjëra të bukura, gjëra të mira, gjëra që i don njeriu. Pa e kontrollua, a është halal, a është haram. Edhe shkoi Xhibril alayhis salam, i tha Allahu, Xhibril, shikoj tash. Shkoi edhe shikoi kur e pa xhenemin të rrethekuar me këto gjëra të këndshme të bukura. Of, tha. S'pas ka me met njeri pa hinë xhenem. Se do mashtrohet. Ka pak, tu afru. Dhe vere deri në megje, deri në kufi. Kur të vere në megje, ka me ra. E tha o Zot, nuk besoj që ka njeri që ka me met pa hinë xhenem, Zoti na rujt. Këtë hadith e transmeton Imam Tirmidhi, u thot për të është hadithi hasen, po hadithi tjetër që është sajnë Imam Buhariut e jep rezumen e kësaj, ku thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, huffetil jannatu bil makarih wa huffetil naru bil shahawat. Se xheneti është i rrethekuar me gjëra që nuk i pëlqen nefsi njeriu, kurse xhenemi është i rrethekuar me gjëra që janë pasione dhe epshe që i don njeriu. Edhe tash kjo është jeta jonë. Të gjithë na udhtojmë drejt Zotit. Udhtojmë drejt premtimeve të Zotit. Nëse je i gatshëm u bë ballë sprovave, vështirësive, telasheve, pasioneve për hir të Allahut, duke ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me lejen e Allahut kemë arrit deri te xheneti. E sot e ki vështirë, sot ki trysni, sot ki gale, sot ki probleme, sot ki etiketime, sot ki llafe muhabete, ama ti i duron për hir të Allahut. U bën sabër për hir të Allahut. Vazhdon udhën tonë me namaz, vazhdon udhën tonë me ibadete, vazhdon udhën tonë me në shtrim dhe madhnisë Zotit, duke ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka s'thej sot për muslimanin e devotshëm? Ti bën sabër të gjitha. Atë ti ke drejt me shpesu me qenë banor i xhenetit inshallah taala. Ama ai tjetri që çdo gjë e mirë që i vjen, e këndshme, e lezetshme, zhytën të, raset në të, knaqet me të, se shikon a është halal, a është haram, a lejohet apo nuk lejohet. Jo, se ma do në epshi, valla, u knaqa ma haram, a i tri jemi, s'ka gajle. U knaqa ma mali huj, a i se s'ka gajle, sot e kam mundësin edhe ndorë, une e marë edhe knaqna me te. Ama është pasuri publike, s'ka gajle, deri dje kanë marë tjetë, sot e marë une i joni. Kështu argumente dhe arsyetime japin njerëzit. Mirë pa haram i ngell haram. Pa marë parasysh aje i ri, aje plak. A ke mundësi me shvizu, apo s'ke mundësi me shvizu? A tu ka dhënë rasti, as tu ka dhënë rasti, haram i ngell haram. A dhe dush me pas frikë Allahun se kjo kënaqësi e momenti që ti e gëzon, Zoti na lut ka mundësi me çu deri në xhehenem. E pastaj, si thot ai fjala e urtë, më i lumtur është ai që i fundit qesh. Dhe ma fatziu është ai që i fundit qan. Atë nuk janë gjërat me fillimin e tyre, si thot Ibn Kaimi rahimahullahu taala, por gjërat do të llogaritet ose trajtu me fundin e tyre. Andaj shumë është më rëndësi këtë veprim që e nisë sot, që të gëzohesh me te, a ka me vazhdu me qenë gëzim për ty edhe në mes edhe në fund? Apo është gëzim në fillim e Zotin na lut, pastaj është mjerim e vuajtje në fund? Edhe kundërta, nëse një gjë në fillimin e vet është vështirësi, telash, vujtje,
por nëse në mes e në fund t'jep lumturi edhe fitim, atëra ajo është sukses. Edhe kështu ndodh, për shembull, punëtor i ri që hin në një punë. Prej ditës parë nuk e ka lehtë. Nuk e ka rahat, e ka vështirë. Për shumë arsye. Pse nuk është mësuar me punu, pse është punë e re, pse ndoshta firma ka sistem të rënd punë, ndoshta ai shefi është i prapë e kështu me radhë. Ama nëse ti bën sabër vështirësive të punës në fillim, ti avansohesh dhe dal nga dal ti bëhesh i madh edhe e gëzon mirësinë e qëllimit në atë film. Ama nëse ti që në fillim nuk duron, rebelavësh, polemizon, kundërshton, ti ndoshta fillim ata t'japin punë më të lehta, ama pas një javë, një muaj, 2 muaj çesin punë krejt. S'lon me vazhdu ti aty. A në kështu është jeta, gjëkun. Nëse je i gatshëm me i bë ballë vështirësive të fillimit, mund t'i gëzosh gëzimet dhe sukseset e fundit. Nëse nuk je i gatshëm të bësh ballë vështirësive të fillimit, kur s'ke me arrit të gëzohesh sukseseve dhe bereqeteve të fundit. Nuk ka njeri që prej start e ka filluar lehtë edhe rahat. Ama ata që në fillim, start, u kanë bë ballë vështirësive të jetës, ata kanë arrit. Në fund me qenë dikushi. Ata kanë arrit sukses dhe janë bë njerëz me ndikim. Ama secili prej neve që në fillim për shkak të dembelisë, paaftësisë, pasioneve, epsheve, nuk don mu zhyt në ballafaqohet me sfidat e jetës, ai njeri kurrë në kurrë s'ka më arrit suksese në jetën e tij. Thot Imam Ibn Hajeri rahimullahu taala në komentimin e hadithit të dytë që e përmenda, që pastaj flasim për komentin e hadithit të parë, thot ky hadith është rrethëku xheneti me gjëra të vështira, të urrejtura, dhe është rrethëku xhenemi me epshe dhe pasione, thot është fjalë për mbledhse e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe është një nivel i lartë i oratorisë dhe elokuencës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në qortimin e epsheve dhe pasioneve dhe gjërave që nga to anon shpirti i njeriut dhe nxitje e madhe për ibadete, edhe pse i uren ibadetet nefsi dhe janë të vështira për nefsin ibadetet. Shikoni, do të ky hadith dy sene të mëdha ti mëson. E para, iku epsheve dhe pasione edhe pse ti don nefsin. Dhe dyta, bëni ibadetet edhe pse janë të rënda për nefsin tanë. Është e vërtet. Është e vërtet. Domethënë, të gjithë ne e dim këtë. Sa e ke vështirë me vendos me fal 2 rekate namaz. 2 rekate namaz natë. Nuk të marri më shumë se 5 minuta. Ama shumë rëndë ki me vendos. A mund është me ne 2-3 saat muhabet me bo. Mund është me ne 2-3 saat me me bo 2-3 saat qef. Mund është me bo. Ama 5 minuta namaz e ki shumë vështirë me bo. Ti mund është me dhonë me 100 dhe 1000 euro për qef, ama 5 euro për sadaka si e shumë vështirë. Andaj, këtu është poente, nëse ti i aftë me kundërshtu epshin tanë edhe pse të vjen rëndë, dhe me i boj ibadetet, edhe pse të janë të rënda për nefsin tanë, atëherë ti je i shpëtuari insha Allahu taala. Kurse për hadithin e dytë, thot Imam Ibn Hajeri rahimahullahu taala, qëllimi është me epshet e përmendur këtë hadith, të gjitha gjërat e dunjas të këndshme, mirë po që i ka ndaluar shariati me i përdor. Këtë çka është e lezetshme këtë dunja, ama është haram. Këto janë epshet e përmendura. Qoftë haram vetvetiu, apo haram sepse bëhet pengesë për zbatimin e një urdhni të Zotit Dhul Xhelal. Për shembull, me nejt me boj qef është halal, me shok. Ama nëse ai qefi jot të largën nga namazi, ka përcej koha e namazit do bëhet haram. Edhe qefe tjera që janë haram, me boj qef me alkohol për shembull, meze me boj. Qef është, ama është haram. Është haram vetvetiu, pasi që konsumimi i alkoolit është haram. Me boj qef pa alkohol, me nejt 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat, 5 saat iki vakti namazit, hini dreka edhe thirrje zoni qini si të boj qef. Ky qefi vetvetiu nuk është haram, ama u bë haram sepse u bë shkak me e lën namazin pa fal. Futbolli për shembull, e lut futboll nuk është haram. Ama nëse loja e futbollit bëhet shkak që ti me met pa e fal namazin, bëhet haram.
pa kur një farë dileme dhe pa kur një farë dyshimi. Ndesh lutën dhe shikove. Nëse bëhet shkak me met pa e fal namazin, të bëhet haram patjetër. Thot Imam Ibn Hajeri, sikur se don me thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se në xhennet nuk arrihet vetë se duke u bë sabër vështirësive që na dalin rrugë drejt xhennetit. Sabër dhe vullnet për mi te kalu këto vështirësi. Do thotë kjo i ngjan sikur se vrapimi me pengesa. Do thotë besimtari drejt xhenetit është si ai olimpisti ose ai sportisti që del edhe vrapon në një mejdan ku ka pengesa. Nuk është vrapimi pa pengesa, është me pengesa. Dhe ti mundesh me arrit cakun tan nëse je i gatshëm me i tejkalue pengesa. Dhe normalisht vrapimi me pengesa është më i vështirë se vrapimi pa pengesa. E të na muslimanët nuk ka vrapim pa pengesa. Këtë vrapimi jo drejt zot është me pengesa. Andaj duhesh me kuptu mirë këtë fund. Edhe çdo herë që shfaqet pengesa duhesh me qenë i gatshëm, i përgatitur me kalu.